dy objektet të tjera nga IKMT-ja dhe Ministria e Mbrojtjes do të hidhen për tokë në zonën e ujit të ftohtë për të hapur rrugë projektit të unazës së re e cila do të lidhet me lungomaren. Të njëjtin fat do të kenë dhe këto dy ndërtesa në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë. Ekspertët e Genios kanë mbritur pranë tyre dhe nisën hapjen e vrimave për vendosjen e eksplozivit. Një nga godinat katërkatëshe ka funksionuar më parë si hotel, kurse ndërtesa tjetër është trekatëshe, shtëpi banimi. Të dy ndërtesat janë bërë pengesë për zbatimin e projektit që lidh unazën e re të qytetit me lungomaren. Por pronarët e tyre, sipas zyrtarëve të IKMT-s, do të shpronsohen dhe për këtë kanë nisur procedurat. Shpërthimi i kontrolluar për të rrëzuar dy objekte do të ndodhë javën e ardhshme dhe specialistët e IKMT-s po kujdesen për të siguruar perimetrin e dur. Në këtë zonë do të bëhet lidhja e lungomares me unazën e re të qytetit, aty ku aktualisht po punohet.